Si e bie, zemit kjo më të meron, Rudina Hajdari bën thirrje urgjente Berishës dhe Bashës, sot, nesër do t'jetë vonë. Ish-deputetja demokratike Rudina Hajdari ka dalë me një reagim të fort pas rezultatit të zgjedhjeve të 6 marsit të Partisë Demokratike. Hajdari shkruan se si bie e zemit, kjo gjendje Partisë Demokratike të meron dhe ju bën thirrje gjithë demokratve që të ngrenzërin dhe të mos përulen më përballë Bashës dhe Berishës që po e shkatrojnë Partinë Demokratike. Ja dhe postimi. Nuk kanë fjalë për ta përshkruar ndjesinë e tmerrshme që pata kur pash se partia e themeluar nga Imat dhe qindra student guximtar, të cilët luftuan me regjimin komunist për të instaluar demokracinë në Shqipëri, u katandis nga forca që solli lirinë dhe demokracinë në një parti të vogël e pa mbështetje elektorale. Si ish deputete e Partisë Demokratike, kjo më dhem, e si bia e Majdarit, kjo më të meron. Partia Demokratike nuk është prona as e Lulzim Bashës dhe as e Sali Berishës, të cilët ata mund të shpenzojnë, shpërdorojnë, shkatrojnë si pas interesit të tyre personal. Partia Demokratike është themeli demokracisë shqiptare, themeli i larë me gjakun e njerëzve që dhanë jetën për të, e me djersën e ballit të qindra mira qytetarve të cilët besuan dhe luftuan për një Shqipëri ku jetohet me dinjitet e në liri. Ndaj, dua sot i bëj thirrje si Bashës dhe Berishës, t'japin fund absurdit dhe shkatrimit Partisë Demokratike, të bëjnë të dy pas dhe t'i hapin në rrugën një gare cila do të mundësoj ardhje në Partinë Demokratike të një lidershipi të ri me vizion, me pasion, me energji dhe pa ngarkesa nga e kaluara. I bëj thirrje të gjithë demokratëve që të mos heshtin më, të mos përkulen më përpara atyre që po shkatrojnë Partinë Demokratike, por të bashkohen për të kërkuar një drejtim të ri. Partia Demokratike ka qenë partia që i ka bërë shqiptarët të ndërojnë për Europën, për një të ardhme të ndritur dhe plot begati. Partia Demokratike ka mundësi sërish ta kryej këtë mision, por kjo nuk arrihet as me Bashën e as me Berishën. Nëse ata vazhdojnë betejën e tyre për plaçka interesat vogla nga Partia Demokratike, do të mbeten veç disa faqe në historinë e Shqipërisë. Ata nuk frymëzojnë më askënd. Rezultatet e djeshme tregojnë këtë qartë. Çdo demokrat, çdo militant, çdo zyrtar, çdo deputet i Partisë Demokratike që nuk ka hyrë aty për plaçk, por për ideal e pasion, duhet sot të ngrej krye dhe të shpëtoj Partinë Demokratike nga shkatërimi dhe zhdukja. Sot, nesër do të jetë vonë, shkruan Hajdari.